Nëse ka diçka që njerëzit nuk kanë durim ta dëgjojnë, kjo është padyshim diskutimi për reformën zgjedhore. Sepse demokracia dhe zgjedhjet janë e njëjta gjë kudo, apo jo? Po le t'i kthehemi edhe një herë. Është e vërtetë se në botë ka dhe zbatohen dhjetra sisteme zgjedhore. Çdo vend përdor rregulla paksa të modifikuara, mënyra paksa më ndryshe për të organizuar zgjedhjet e veta. Mendon se ky diskutim mund mos na pëlqej. Mënyra se si zgjedhim ata që na qeverisin ka një impakt shumë të madh mbi llojin dhe cilësinë e njerëzve që zgjedhin. Rregullat si zhvillohen zgjedhjet dhe zbatimi i tyre janë në fund fundit ato që përcaktojnë nëse zëri ynë dëgjohet apo jo. Nëse jemi të përfaqësuar, nëse ka llogaridhënie, nëse ka transparencë. Tani diskutimi bëhet me interes apo jo. Siç është bërë qartë për gjithë ne në këto vite, zgjedhjet në Shqipëri janë prishur. Nuk i shërbejnë më qëllimit. Kushdo prej jush që ka dëgjuar përgjimet mes politikanëve më të lartë socialist dhe bosve të krimit për të vjedhur zgjedhjet me para dhe dhunë, e di, siç e dimë edhe ne, që na duhet një ndryshim i thellë dhe i shpejtë. Na duhet reformë. Sepse demokracia funksionon vetëm kur zgjedhjet janë të lira dhe të ndershme. Në të kundërt, ne qytetarët jemi thjesht gur shahu në një lojë me interesa të mëdha, ku lojtarët dhe përfituesit janë politikanë, biznesmenë dhe kriminalë. Ne shkojmë të votojmë, por vota jonë s'ka vlerë, sepse loja është e fiksuar që më parë dhe rezultatet janë të paracaktuara. Ata e kanë vendosur se kush do të fitojë përpara se ne të shkojmë të votojmë. Ndryshe nga kjo, vizioni ynë është një demokraci e vërtetë. Një demokraci europiane, një demokraci shqiptare, një demokraci transparente, e ndershme dhe e lirë, ku çdo zë dëgjohet, ku çdo votë të ketë vlerë dhe ku çdo qytetar të jetë pjesë. Ku pushtetarët ju shërbejnë njerëzve dhe jo e kundërta. Është koha të ndryshojmë rregullat. Dhe ja, si do ta bëjmë këtë? Ne do të ndryshojmë mënyrën se si organizohen dhe kontrollojnë zgjedhjet. E para, ne do të mundësojmë një kontroll të plot të kandidatëve, që do të parashikohet edhe nga kushtetuta, edhe nga ligji. Ky kontroll do të bëhet nga një organizëm i ri, i pavarur, qëllimi vetëm i cilit do të jetë sigurojë zgjedhjet të pastër dhe me integritet. Bollmë, me njerëz të dyshim të maskuar si përfaqësues të popullit, është koha për shërbëtor publik që punojnë për njerëzit. E dyta, ne do të miratojmë një qasje me tolerancë zero për ata që përfshihen në shitblerjen e votës. Edi Rama dhe qeveria e tij kanë mbyllur sytë para kryebashkiakëve të lidhur me krimin, para ministrave të lidhur me krimin, para deputetëve të lidhur me krimin. Në fakt shumë prej nesh i kanë dëgjuar përgjimet që vërtetojnë se ata e dinin me saktësi se çfarë po ndodhte në Durrës, në Dibër e kudo në Shqipëri. Jo vetëm nuk është bërë asgjë, por fajtorët janë mbrojtur, fajtorët janë promovuar. Ne do ta trajtojmë shitblerjen e votës për atë që është. Një krim i rëndë që manipulon zgjedhjet, që shkatron besimin e njerëzve te demokracia dhe institucionet dhe u grabit njerëzve të drejtën për të vendosur vetë fatin e tyre. Ne do të mundësojmë shpërblim për ata që raportojnë shitblerjen e votës dhe çdo krim tjetër elektoral dhe do të garantojmë që ata që shpallën fajtorë të marrin dënimet më të prera. Jo rrahje shpatullash, por burgim, burgim të gjatë. E treta, ne do të ndryshojmë mënyrën se si financohen fushatat dhe partitë politike. Sot, partitë varen për financime nga bizneset dhe individet e pasur. Këta njerëz nuk dhurojnë për altruizëm. Ata duan diçka mbrapsht për këtë. Me leket e tyre ata blejnë pushtetin. Dhe kjo është në kurris të njerëzve të thjeshtë. Në kurris të kontrollit dhe të pushtetit të njerëzve. Duke parafrazuar George Orwell, të gjithë qytetarët janë të barabartë, po disa janë më të barabartë se të tjerët. Kjo nuk është demokraci. Ne propozojmë që në vend kësaj financimi i partive politike dhe i fushatave të bëhet nga buxheti i shtetit. Kështu politikanët nuk do të varen më nga bizneset për financime, por nga njerëzit. Kështu njerëzit do të kenë sërish kontrollin dhe pushtetin që ju takon. Në të njëjtën kohë, ne do të përjashtojmë çdo person që financon partitë politike nga marrja e tenderave dhe favoreve publike pas zgjedhjeve. Në demokraci njerëzit duhet të jenë të lirë në parim, të
të financojnë kauzat në cilat besojnë, por ne nuk do të pranojmë dhe asë nuk do të lejojmë që ata të kenë përfitime financiare nga këto donacione. E katërta, është organizimi zgjedhjeve. Numri votave të hedhura për një parti duhet korespondoj eksaktësisht me numrin e votave të marra nga jo parti. Kjo duket e drejtë, apo jo, por nuk ndodhë kështu të kënë. Kjo do të thotë që të bëjmë identifikimin biometrik të votuesve, do të thotë votim elektronik dhe numërim elektronik. Kjo do t'i bëjë zgjedhjet në Shqipëri më të ndershme dhe nxjerrjen e rezultatit më të shpejtë. Do t'i bëjë më të vështira hilet. Në kohën e komunikimit dhe teknologjisë avancuar, pse duhet votojmë njësoj si para 30 vitesh? Ne gjithashtu do të bëjmë një auditim tërësor të listës së zgjedhësve, duke ballafaquar atë me realitetin. Ku jetojnë njerëzit, kush është gjallë, kush jeton ende në Shqipëri e kush është jashtë. Kur votat atyre që kanë vdekur vlen më shumë se votat e gjallëve, diçka nuk shkon. Ne do ta ndalim këtë. Hapi 5 është vetë sistemi. Ne duam ta bëjmë atë më të thjeshtë, më të pastër, më të qartë dhe më përfaqësues. Ne duam një sistem që i kërkon llogari qeverisë, që na siguron se qeveritarët nuk bëjnë dot çfarë t'ju doj qefi, dhe që ata japin llogari për para qytetarëve në çdo kohë. Ky është një vendim që ju takon të gjithë qytetarëve dhe jo vetëm partive politike. Po kështu, sistemi duhet mundësoj që të ketë ndarje dhe balancim pushteteve, kontrol dhe transparencë, që pushtetit mos tjeti gjithi në një dorë. Prandaj unë kam propozuar ndryshime duke nisur me ngritjen e një senati, një dhomë të lartë që ka mandat llogaridhënien e qeverisë. 40 antarët e senatit zgjidhen bashkë me 100 antarët e parlamentit. Numri i të zgjedhurve mbetet pra i njëjtë. Dhe po njësoj mbetet edhe kostoja për taksa paguzit shqiptarë, por mundësia e tyre për t'u shërbyer njerëzve do të ndryshojë në mënyrë drastike. Qeveria nuk do të mundet më që të sjellë vërdall një parlament pa dhëmb, pa dinjitet, por tashmë do t'i duhet marr parasysh dy institucione të vitalizuara e të fuqizuara nga vota juaj. Arroganca dhe presioni nuk do të funksionojnë më. Për të arritur qëllimin, qeverisë do t'i duhet në fillim konsensusi. Shumë vende kanë dy dhoma parlamenti. Shtetet e Bashkuara kanë dhomën e përfaqësuesve dhe senatit. Mbretëria e Bashkuar ka dhomën e komunëve dhe dhomën e lordëve. Franca ka asamblen kombëtare dhe senatin, Italia po kështu. Është koha që edhe ne ta bëjmë këtë. Së fundi, propozojmë që derisa Shqipëria të bëhet antare e Bashkimit Evropian, 100 ditë para zgjedhjeve, shqiptarët të kenë një qeveri kujdestare që të jetë thjesht menaxhuese e procesit, që të garantojë zbatimin e ligjeve dhe votën e lirë për shqiptarët. E di që shumë njerëz janë të lodhur zgjuari për rrezikun që i kanoset demokracisë tonë. Gjithë jemi zhgënjur diku nga përfaqësuesit tanë, por është e lehtë dorëzohesh, thuash që jemi të gjithë njësoj. Ky do të ishte një gabim i madh. Nuk është e thënë të jetë kështu. Ne mund dhe do ta bëjmë më mirë. Mënyra se si mbahen zgjedhjet ndikon direkt në rezultatin e zgjedhjeve. Dhe me një rezultat të ndershëm, të gjithë përfitojmë. Rezultati i zgjedhjeve ndikon direkt në jetën tonë, për mirë ose për keq. Prandaj jam i përkushtuar pas reformës zgjedhore, sepse e shoh shëndërin e votës për atë që është në të vërtetë. Një përpjekje për të na hequr të drejtën demokratike, që e kemi fituar me shumë mund, dhe për t'ia dhënë gjithë kontrollin një grushti politikanësh, biznesmenësh dhe kriminalësh të fuqishëm. Shitbera e votës është mënyra për të shuar zërin tuaj, për të marrë nën kontroll institucionet tuaja. Nëse duam një ardhmë më të mirë, një ekonomi të fortë, nëse duam të antarësohemi në Bashkimin Evropian dhe të japim fund korrupsionit, hapi parë është reforma zgjedhore. Nëse zgjedhjet janë të ndotura, çfarë del prej tyre nuk mund të jetë e pastër. Nëse zgjedhjet janë të ndershme, atëherë edhe rezultati, edhe produkti do të jetë i tillë dhe me një rezultat të ndershëm përfitojnë të gjithë shqiptarët.